Sot do t'ju prezantoj një dhomë gjumi të kuruar me dashuri për një çift të ardhshëm, realizuar nga Interdesign Tetovë, një hapësirë që sjell harmoni, rehati dhe stil modern, perfekte për fillime të reja dhe kujtime të bukura. Kjo është pjesë e garderobës e punuar me një kombinim të kujdesshëm materialesh cilësore që sjellin jo vetëm estetikën, por edhe qëndrueshmërinë. Dyert anësore të garderobës janë realizuar nga dru me ngjyrë natyrale, duke reflektuar ngrohtësi, stabilitet dhe një ndjesi të përhershme elegance, ndërsa struktura e drurit jo vetëm që garanton rezistencë në kohë, por edhe krijon një harmoni të bukur me të gjithë ambientin e dhomës. Ndërsa pjesa qendrore e garderobës është me xham e zgjedhur me finesë, e cila i jep garderobës një pamje, siç e shihni, shumë moderne dhe të lehtë vizualisht, duke e bërë hapësirën të duket më e hapur dhe shumë më luksoze. E kombinuar me ndriçimin LED të integruar brenda, krijon një efekt të sofistikuar duke theksuar çdo detaj, duke e bërë përdorimin edhe më praktik në përditshmëri. Ndërsa korniza e shtratit, siç e shihni, është moderne në ngjyrë të bardhë. Një nga modelet më të reja nga Interdesign, e cila sjell një kombinim perfekt të thjeshtësisë dhe elegancës së bashkëkohore. Me dizajn të pastërt dhe linja moderne, i jep dhomës një pamje të ndritshme, të qetë dhe shumë stil. Ngjyra e bardhë e bën lehtësisht të kombinueshme me çdo dekor, duke krijuar një ambient harmonik dhe relaksues. Është zgjidhje ideale, më besoni, për të gjithë ata që duan stil modern dhe rehati në një detaj të vetëm. Edhe komodina e realizuar nga Interdesign është menduar posaçërisht për këtë dhomë. Nusja e ardhshme e kësaj familje, siç duket, do t'i mbajë kurorat dhe bizhuteritë e saj, ashtu siç shihet në video. Shumë praktike. Edhe pasqyra është me kornizë druri në ngjyrë natyrale që sjell ngrohtësi dhe elegancë në hapësirë. E gjithë dhoma është e kombinuar me xham dhe ndriçim LED të brendshëm, e cila sjell një pamje moderne, luksoze dhe shumë funksionale. Dhe për të gjithë ata që kërkojnë dhomë gjumi moderne dhe elegante, modelet më të reja nga Interdesign kanë arritur, duke sjellë dizajne bashkëkohore, cilësi të lartë dhe detaje të punuara me kujdes për çdo shije. Gjithashtu, ju njoftoj se transporti bëhet shpejt dhe lehtë edhe për klientët jashtë vendit. Interdesign ju sjell komoditetin dhe stilin direkt në shtëpinë tuaj, pa asnjë vështirësi. Zgjidhni cilësi, zgjidhni Interdesign.